Gjendja e 3 fëmijëve është relativisht e mirë. Gjuli Tema është një nga fëmijët i cila është nështruar një operacioni dje. Operacioni ka mbaruar me sukses, sot është në gjendje të mirë. Ndërsa 2 fëmijët e tjerë janë jashtë rrezikut me plagë të lehta të ekstremiteteve. Dje në spitalin tonë janë paraqitur 4 të smur që kanë ardhur nga aksidenti automobilistik i Kukësit, i ndodhur në Kukës. Ata janë Petrit Mustafa, Hyrie Kovaçi, Xhevair Çuni dhe Rustem Biba. Me përjashtim të pacientes Hyrie Kovaçi, e cila është jashtë rrezikut dhe në gjendje të mirë shëndetësore, 3 smurët e tjerë janë në gjendje të rëndë. 2 prej cilëve janë paraplegjik, Petrit Mustafa dhe Rustem Biba. Rustem Biba është në gjendje më të mirë shëndetësore, nuk është në respirator, ndërsa Petrit Mustafa dhe Xhevair Çuni janë në respirator në reanimacion. Kanë dalë në gjendje komës cerebrale? Jo, që të dy janë në gjendje kome. Po, Xhevair Çuni është nënshtruar një operacioni afërsisht shtator, në cilën kanë punuar si kirurgët dhe ortopedët. Operacionet kanë mbaruar me sukses, por gjendja e tij shëndetësore nuk është e mirë për shkak të traumave që ka pësuar në kokë.